Partia Demokratike po bëhet gati për zgjedhje të parakoshme duke hequr dorë nga protestat si mënyrë për t'u imponuar qeverisë. Është kjo ajo që kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka bërë të ditur këtë të njëjtë gjatë mbledhjes së kolegjit të kryetarëve. Burime nga brenda mbledhjes bëjnë me dije për Report Televizion se lideri demokrat është shprehur se zgjedhjet janë vetmja mënyrë për të nxjerrë vendin nga kriza. Zgjedhjet janë vetmja mënyrë për të nxjerrë vendin nga kriza ku është futur dhe po thellohet çdo ditë më shumë. Zgjedhjet janë po ashtu kushte edhe për avancimin e projektit evropian të Shqipërisë. Ne jemi në përfundim të programit ton ekonomik për të nxjerrë vendin nga kriza. PD-ja është kthyer në shpresë për çdo qytetar pavarësisht bindjeve të tyre politike, pasi shohin degradim në çdo aspekt. Po ashtu Basha kanë vizuar se Partia Demokratike është në përfundim të draftit me propozimet për reformën zgjedhore, i cili do të prezantohet në fillim të janarit. Pas festave, ne do të prezantojmë para qytetarve propozimet tona për reformën zgjedhore dhe kërkojmë që brenda muajit janar të miratohet reforma dhe t'i hapet rrugë zgjedhjeve vendore dhe të përgjithshme sa më shpejt, pasi kjo qeveri po e thellon krizën ekonomike, politike dhe shoqërore. Grupet e ekspertëve janë në fund të hartimit të projektligjeve për ndryshimet e reformës zgjedhore. Në fillim të janarit do të jenë gati. Do të bëhet prezantim publik dhe njëherë do t'i bëhen të ditura të gjitha strukturave të PD-s dhe qytetarve. Krye Demokrati është ndalur edhe tek situata post-tërmetit ku nuk ka kursyer akuzat për qeverinë. Të evidentohen familje që nuk kanë vlerësim për banesat e tyre apo kanë vlerësime kontradiktore, që jetojnë në objekte të shpallura të pabanueshme se nuk kanë ku të strehohen. Nuk mund të rrezikohet më jeta e qytetarëve. Është kriminale që banorët pas një muaji nga tërmeti nuk kanë marrë asnjë ndihmë apo janë diskriminuar se nuk kanë votuar më 30 qershor apo për shkak të bindjeve partiake. Në momentin e tragjedisë së tërmetit të 26 nëntorit pati një pauzë të sulmeve të opozitës kundër qeverisë, por vetëm pak javë pasi lideri demokrat refuzoi ftesën e kryeministrit Rama për të ulur në tryezë për të bashkuar forcat dhe për të kaluar këtë moment të vështirë, ju rikthye akuzave. Lulzim Basha kërkon miratimin e reformës së re zgjedhore sa më shpejt që në fillim të vitit që po vjen dhe dy palë zgjedhje të reja në një ditë të përgjithshme edhe lokale.